Unë mendimin e regjis, do doja materialin e parë, është një material që unë dua që ta shohim së bashku okay. dhe më pas e komentar. Përshëndetje Ariola, urej të jesh mirë, 2020 apo kalon, 2025 apo vjen, dhe ne për 2025 ne kemi pas bën një plan, ti ke dhën një premtim, kështu që ne duhet ta realizojmë atë premtim, sepse artistët gjithmonë mbajnë fjallën, ti e di për çfarë kam fjallën. Unë po pres që së shpeti ti të kthesh këndejka Kosova dhe të punojmë sërish bashkë, sepse u bë kohë gjatë që nuk kemi pa dhe nuk kemi punu skenës në Kosovë, po i mungon filmit Kosovë, po i mungon, kështu që shpresoj që do të kthehesh sërish këndej. Faleminderit, miru pafshim. Zori Ben Apolloni. Ah, ky është Benito, ja. E kam pagzuar me emrin Benito dhe kur i thrasin njerëzit Benito, se i them jo, ju lutem thirrëni siç e ka emrin Benito, është vetëm Benito. Kam një lidhje jashtëzakonisht shumë fort me Benin. Është një ndër regjizorët më të mirë që ka Kosova, është një super djali talentuar, është një njeri super korrekt, është një shok shumë i mirë, është një regjizor shumë i mirë. Ka ndihmuar në rrugtimin tënd? Dëgjoj, është shumë e çuditshme sepse kur unë isha në pauzë, i bie viti 2015, Beni më dërgon një mesazh dhe thotë: "Ariola, të lutem lexoje këtë që bëhet fjalë për shfaqjen Dashuria e Virgjëreshës Madalenë." Dhe nuk e di, nuk njifeshim, nuk ishim asë një loj kontakti, asë shkëmbim, përveç se like nga që ishte regjizor, dhe me Benin ka njoftuar shoqja ime që punonte në ambasad aso kohë, kur u hap ambasada e parë e Shqipërisë në Kosovë, dhe më thotë është një regjizor shumë interesant, dhe unë i dërgoj ftesë në Facebook, dhe më thënë kjo ka qënë marrëdhënia që kishim me Benin. E lexoj dhe i them më pëlqen shumë, dhe thotë nuk e di pse të shoh në këtë rol. Pastaj, me Benin jam njohur në 2017 ose 2018, nuk jam fort e sigurt se tani më është. Dhe kishim një takim miqësor për të pirë një kafe dhe për të njohur më shumë. Dhe i them Benit, hapen disa në Ministrinë e Kulturës në Kosovë. Kishte një projekt që mund të merje pjesë me monodram, me shfaqje të ndryshme, me projekte të ndryshme artistike. Dhe i them, ta dërgoj Dashuritë e Virgjëreshës Madalenë dhe të marim pjesë bashkë. Dhe me Benin ky është bashkëpunimi i katërt ose i pestë, kemi pas shfaqje shumë bukura si këngëtarja Tullace që u zhvillua në Kaçanik. Kishte shikueshmëri të jashtëzakonshme se duke pasur parasysh që Kaçaniku është një qytet e vogël dhe njerëzit aty e duan artin, por teatri nuk funksionon mirë fillt. Për 3 ditë ne kemi pasur 1600 veta që erdhën ta shikojnë dhe janë kthyer dhe pleq me plis që vinin për të tretën herë, që qanin, që kishin dëshirë ta shikonin qytetin e tyre të ringritur, edhe pse jo të shohin edhe teatr, edhe kemi pasur shumë suksese me Benin. Ka qenë edhe Nata e Helverit, të cilën e kthyem në Natën e Gretës, ku spektatorët na kanë duar trokitur për 6 minuta. Sa i thash Benin, të lutem, ti sa nuk po e përballoj dot. Dhe e di që kam ikur nga skena sepse ndodhë një gjë gjatë shfaqjes, që kur përfundon shfaqja, unë kur ndjej duar trokitje të filloj e që. Edhe nuk e përbaloj dot. Është një gjë që për cilën unë kam ndruar shumë, dhe nuk e di. Nuk di se si ta shpjegoj. Është një ndjesi... Nuk shëndron dhe deri në fund. Është një ndjesi e jashtëzakonshme, kur tishe një sallë të tërë në teatr që ngrihet e duar troket për punën tënde, sepse në fund të fundit unë këtë quaj sukses. Njerëzit që vinë aty që nuk të njohin, po që duan të shohin ndryshe. Dhe shpesh herë për shembull në teatr njerëzit kanë ardhur të shikojnë një Ariol që nuk e kanë gjetur njësoj me një personazh tjetër. Dhe por një pjesë suksesit tim e ka edhe Beni pa diskutim. Kishim shfaqen Dashuritë e Virgjëreshës Madalenë dhe merrnim pjesë në monoakt dhe i thash
pa i bërë 35 vjet, unë dua të marrë një çmim. Dhe me dashurit e Virgjëreshës Madalen në Monak, në Pej, mora çmimin e parë si aktorja më e mirë.